njerëz, rekrutojnë. Shiko, ti je e rritur vet, do me thënë ti gjëra ti ndan vet. Sara, më tha, ke bërë shumë gabim, më tha mua Sara, se jo, çfarë, jo, kështu, nëse unë, mua s'më intereson, mua ashtu siç ma tha që ishte queen, ishte tendencë dhe unë s'mund të rria dhe të thoja po, Sara. Do vi unë të ti, sa po ndihem keq, e bezdisur. Po ndihesh keq. Unë flas vetë, se unë kam gojë vetë. Dhe besoj se është tregu forca jote e karakterit në mënyra të ndryshme. Në qoftë se ke nevojë për një mendim normalisht që e flet, me kë ke dëshirë ti për të marrë. Po, jam shumë mirë. Mendim. Po, lau. Rehatshëm. Dhe për këtë gjë, mendoj që jo, mendje nuk e vras, po duan që të të nxjerrin sikur karikon. Fare, ashtu si gjërat, dinamikat ndryshme do kesh, po të thash edhe një herë. Ti ke mjaftueshëm forcë karakteri për t'i prerë gjërat edhe për të bërë gjërat e qarta me këdo.